Senegal, Egjipt. Unë them që kjo ndeshje shkon në shtesë. Për shku dhe kalon Senegali. Kush kualifikohet o burr kaq? Senegali. Kalon Egjipti me Marmush. Kjo ndeshje për mua është për barazim, me edhe nuk e di si ndahet pastaj, kush e merr nga të dyja. Varet se kujt Prandaj thash unë me shtesë pra. kujt do ti përshëndes. Kush kualifikohet unë sa po i the ati, tash të Po, shkon me tani- shtesë. E, muhabet. Pa drejt. Senegal. Zoti Vugaj. Edhe unë Senegal. Nigeri, Marok. Maroku nuk është sikur s'm duket më ai që gjithsesi prapë momentin që kalon Maroku, kalon Maroku. Që unë Me gjithë problematikat që ka Denis, Nigeria është skuadër shumë e fortë. Por Por ti bish ka gjatë mor. por Maroku ka Ibrahim Diaz të jashtëzakonshëm. E po shumë dakord, 5 gola Diaz, 4 Osimhen, 3 gola 4 asiste Lukman. Goleat! Po, për Marokun, Del Maroku në finale. del Maroku finale. Tash unë kam thënë që fiton Nigeria, s'mund parashikoj Marokun, fiton Nigeria. Zoti Vugaj. Unë them që del Maroku, po edhe që e fiton Maroku është.